I ngarkuari me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë David Wisner në ditën ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit ka dhënë një intervistë ekskluzive për gazetën Panorama. Zyrtari amerikan vren se institucionet e drejtësisë në Shqipëri po bëjnë përparim në luftën kundër korrupsionit, por po ashtu bën të qartë se duhet më shumë punë. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tanë europian mund të advokojnë dhe mbështesin përpjekjet antikorrupsion të Shqipërisë, por nevojitet kushdo të gjithë shqiptarët dhe të gjitha institucionet për ta bërë të qartë që askush nuk është mbi ligjin, asnjë vend nuk ka imunitet kundrejt korrupsionit, përfshi Shtetet e Bashkuara, por suksesi është i mundur. Populli shqiptar kërkon rezultate dhe ne qëndrojmë krati. I pyetur nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të kënaqura me punën e deritanishme të SPAK, i ngarkuari me punë shprehet se SPAK-u i takon një merit shumë e madhe për përpjekjet e tij. Provat janë tek rezultatet, po shohim më shumë dënime, më shumë sekuestrime, më shumë konfiskime, më shumë hetime dhe më shumë bashkëpunim ndërkombëtar në fushën e zbatimit të ligjit, çka do të thotë se SPAK po zhvillon reputacionin si organ serioz i besueshëm ligj zbatimi. Kur njerëzit që kryejnë korrupsion dhe figurat e krimit organizuar hetohen, ngrihet padiku ndër tyre, arrestohen dhe dënohen. Këto tregojnë se ditët e pandëshkueshmërisë po i afrohen fundit, po ashtu ju dërgohet një mesazh edhe aktorëve të tjerë të korruptuar. Sipas Wisner, vizita e prokurorëve të SPAK në Washington DC muajin e kaluar demonstroi se sa të rëndësishme janë përpjekjet antikorrupsion të Shqipërisë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai shtoi se ndonse SPAK është i ri si institucion, SBA dëshiron që ai të vazhdojë trajektoren për lart dhe pret që anëtarët e tij të ruajnë nivelin e integritetit që shqiptarët duan të shohin tek ata. I pyetur lidhur me reagimet për hetimet e SPAK ndaj disa ish-ministrave dhe kryebashkiakëve socialist, por edhe ndaj ish-kryeministrit Berisha dhe dhëndrit të tij, i ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara thotë se SPAK po qëndron në lartësinë e mandatit. Ne besojmë se SPAK po qëndron në lartësinë e atij mandati. I gjithë qëllimi për ngritjen e tij ishte të krijohet një institucion i pavarur për të hetuar krimin organizuar dhe korrupsionin, përfshi në nivelet më të larta të qeverisjes. Kemi parë të hetohen, të ngrihen padite dhe të dënohen zyrtarë të niveleve të larta nga i gjithë spektri politik. Wisner u pyet për deklaratat e Sali Berishës që cilëson SPAK-un kamzhikun e Ramës dhe për faktin që kryeministri e konsideron reformën në drejtësi dhe SPAK-un si produkt të partisë së tij për shtetbërje. Nuk do t'i përgjigjem dikujt që është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara për korrupsion madhor. Shtetet e Bashkuara janë krenare të mbështesin punën e SPAK dhe institucioneve të tjera të drejtësisë dhe do të vazhdojnë të mbështesin kërkesat e popullit shqiptar për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Siç e vërejta, kemi investuar fort në suksesin e reformave në drejtësi të Shqipërisë, përfshirë SPAK përmes ekspertizës, financimit dhe mbështetjes tonë politike. Jemi krenarë të jemi partner me Shqipërinë. Çdo shqiptar meriton të jetojë në një vend ku secili është i barabartë përpara ligjit, ku shteti ligjor funksionon dhe ku secili ka një mundësi të barabartë për begati, jo vetëm sepse e kërkon e ardhmja euroatlantike e Shqipërisë, por sepse është gjëja e duhur. Wisner vuri në dukje se në 6 vitet e kaluara Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar mbi 27.5 milion dollar në programet për ligj zbatimin dhe reformën e drejtësisë në Shqipëri. Lidhur me pyetjen nëse SBA do të vazhdojnë të vënë në sanksione të tjerë persona, Wisner u përgjigj. Ndonse nuk mund të tregojmë paraprakisht sanksionet tona, Shtetet e Bashkuara nuk do të hezitojnë të veprojnë kur aktorë të korruptuar kërkojnë të mbushin gjepat e tyre, të shërbejnë interesave të tyre e të përfitojnë nga korrupsioni në kurrizë të qytetarëve të zakonshëm. Presidenti Biden nënshkroi një urdhër ekzekutiv në qershor 2021, duke deklaruar se kushdo që kërcënon paqen, sigurinë, stabilitetin ose integritetin territorial të ndonjë hapësire në Ballkanin Perëndimor, do t'i nënshtrohej sanksioneve të SBA. Kemi parë sanksione të SBA në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Në nëntor, disa individë dhe ente u sanksionuan nga Departamenti i Thesarit i SBA për korrupsion dhe për mundësimin e ndikimit dashakeq në rajon. Edhe situata e javëve të fundit në Parlamentin e Shqipërisë u komentua nga i ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri. Ai thekson se SBA dhe partnerët e saj në Europë janë të shqetësuar për këto zhvillime, duke shtuar se një opozitë energjike është thelpsore për çdo demokraci të shëndetshme. Sigurisht që mund të ketë mosmarrveshje për politikat, por ka nevojë për dialog konstruktiv, debat me respekt. Edhe Kongresi ynë ka debate shumë energjike dhe ndonjëherë plot kundërshti, përfshirë dhe nëpërmjet komisioneve tona hetimore. Hetimet tona në shumë raste kanë çuar në përparim të rëndësishëm politik dhe të politikave.
si parim I përgjithshëm mekanizmat legislativ, marrin kohë dhe janë të vështira, por një gam mjetësh janë me rëndësi për të siguruar që demokracitë ti debatojnë zhvillimet, një opozitë fort e gjallë, një shoqëri civile aktive dhe vigjilente, si dhe një shtyp I lirë dhe I pavarur, janë të gjitha thelbësore në çdo demokraci të shëndetshme. Lidhur me klimën e investimeve në Shqipëri, Wisner shprehet për panoramën se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë ta ndihmojnë Shqipërinë që të bëhet më e begat dhe më e lidhur me ekonominë amerikane. Shqipëria duhet të vazhdojë të përmirësojë klimën e investimeve dhe të vazhdojë të luftojë korrupsionin për të realizuar potencialin e vet të plot. Wisner e përfundon intervistën e tij duke siguruar se marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më të forta se kur. Ai vjen duke thënë se të gjitha janë të lidhura me përpjekjet antikorrupsion dhe reformën në drejtësi, të cilat ju demonstrojnë investitorëve të huaj, turistëve, aleatëve në NATO, se Shqipëria po shkëputet nga shkuara dhe po ecën përpara drejt perëndimit, më e fortë dhe më e aftë se kur më parë.